Fenomeni pa zakont në Australi, shipeshqish në qytetin që nuk rrethohet nga uj. Një fenomen i cuditshëm ka ndodhur në Australi ku shqip me peshq të gjallë ra në qytetin e izoluar të vendit. Sipas medieve të huaja, ky fenomen ka ndodhur 4 herë në 30 vitet e fundit, ku hera e fundit ka ndodhur në vitin 2010 dhe shkencëtarët nuk mund të japin një shpjegim bindës për fenomenin. Shiu i peshku të ra në qytetin e vogël të Layamanu, një zonë që ndodhet në teritorin verior të thatë të Australisë dhe që nuk rrethohet nga uji. Pash një stuhi të madhe që po i afrohej komunitetit tim dhe mendova se ishte vetëm shi. Ka thënë Andrew Johnson, japananga, një banor i qytetit dhe një antar i këshillit rajonal të Shkretirës qendrore. Por kur filloi të bie shi, pash të bien dhe peshq, ka thënë ai. Shi u ra natën dhe njerëzit i pan peshqit në mëngjes të shpërndar në të gjithë qytetin. Shumë nga peshqit ishin ende gjallë. Deri më tani fenomeni nuk është shpjeguar. Qyteti u mbush me peshq në vitin 1980, në 2004, në 2010 dhe herën e fundit që fenomeni ndodhi, peshqit që ra në formën e shiut mbi qytet ishin të njëjtit lloj. Fenomeni i rënjes së peshkut nga qielli është i pazakont, por jo i paprecedent. Dihet se deri më tani janë regjistruar raste të shiut me brekolca, lakurishnate, krimba apo mirimanga. Arsyeja e saktë për këto fenomene nuk dihet, por një teori shpjegon se kafshët mund të jenë rrëmbyer nga një vorbull uji në formën e tornados dhe të kenë rënë në qytet.